Në festën e grave ju e dini që në botën tonë reale gratë tërbohen. Kurse në një botë paralele nuk e dim se kush tërbohet. E ndjekim Bota Paralele! Ej, ej, sot kemi festën e burrave 8 marsin, çoni, çoni, kërceni, këndoni. Ej, ku janë këta më? Ej, o çuna, pse keni turp më? Hajde më, hajde. Hajde më, harboni, kënaquni. Sa turp, sa turp. O sa turp më. Po, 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 s'kisha të, kjo është disko, ja s'kam dalë ndonjë në disko. Po, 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 sa më vrasin këpucët. Po ti ç'pate? 20 vjet pa i veshur, që kur jam martuar. Si do ja bësh? E kam zgjidhur. O të lumtë të dy. Ba, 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 ky e zgjidhi, pa unë si do Do bëj, vesh Tomi. këto që kam mbajtur që kur u martova 20 vjet veshur. Po, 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 ky e zgjidhi, pa unë si do bëj, mo çuna. Pse? Më duket se kam lënë hekurin në prizë. Po, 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 Adem, ç'na bëre, Adem, do dalim për 8 marsin, Adem, na nxore ti, Adem. Po jo, e di ça i thash? I them nuses unë do i te shtëpia Ademit. Ademi na sjell në disko. Po nuk kemi për jetë natën e o Adem. O çuna, o çuna, është festa juaj sot, më kërceni, këndoni, harbohuni, hajde se do harbohemi sot. Do pim, do Ora bëhemi Adem, tap. ora Adem, po 8 marsi nuk është festë. Çfarë është? Protestë për të drejtat e burrave ndaj grave. Rrofshin burrat! Hajde, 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 protestot, hajde, hajde. Ah, nuk e di si duron të larë, po Kërceni. protesto sa Po duhet. mos filmo ti atje si ja shtëpi e gruas, mos filmo të lutem, mos filmo. Po, po, ç'na gjeti, ç'na gjeti. Me që dhe protest, protesto sa të duash, po nuk e kurosin rrobat burri, dëng bëhen. Dëng! Dëng, dëng. Po ku na solle këtu më turpi Po që s'kam larenët, thuaj s'kam larenët. Ha, po, po nuk është burri në shtëpi, bëhet shtëpia krom. Po, po, Adem ç'na bëre, Adem, O po bëj çuna, po realisht. boll më, më, po boll menduat për gratë më, po bëni të pavarur më, po ça bëni më, po merrni fatet tuaja në dorë më. Kollaj ta thuash. Kollaj ta Mos harro çdo ditë i thuash vetes sa i mrekullueshëm je. Burr, mos harro çdo ditë i thuash vetes sa unik që je. Burr, kaq. Kërceni, harboni, Po, është festa jonë 8 marsi sot. Kërce, kërce. Po na mori fytyrën. Mi mbroma, mi mbroma, gëzuar ja 8 marsi festën e burrave, edhe digjeni fare sot se njerë festoni, ë? Faleminderit, Faleminderit, To e keni faleminderit. nga lokali, sa për nxemje. Faleminderit. Ashtu, me fun këto, me fun, me fun. Alkool! Alkool! Po, alkool, e pra po alkool. Jo, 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 jo. Do më kas nga gruaja. Pu, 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 Jo, pu, jo, pu, jo, pu. jo, nuk e Tashi, di. që do merrni, çuna? Që Mua do më marrësh? bëj një çaj kamomili. Jo, mor, jo. Po çaj kamomile do të rrish pa gjumën, ç'thua ti? Mua më bën një lëng pjeshke. Lëng pjeshke, aha. Tjetri, o çuno, që do marrësh? Po çaj lëng pjeshke, më ej. Merrni më alkool aty. Do dehemi sot, ha. do bëhemi tap. Lutem na sill katër lëng portokalli. Katër lëng portokalli, po? Hidhi dhe pak alkool brenda. Po jo, mor, jo. Jo, Tre, Adem, tre, po, se jam shoferi, jam shoferi, nuk Jo, jo, është se mua më zë. Jo, jo, faleminderit. Jo, jo, se jo. është turp. Ajde dhe. Uj, Se unë kur shkoj në shtëpi më thot gruaja fry këtu. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. E, jo, po është pi më nuk e kënaqi më, një ditë po festojmë në vit, Jo. më pse pse shijoni, më po çlironi më, po Pini këto, çlironi më. pini këto, kur Hajde vi unë t'i gëzuar keni aty. maru. Pi, pi Hajde, atë. kaloj E e mirë. çlironi thot ky po s'është kollaj si kemi marrë të drejtat akoma, si jemi të barabartë akoma. Jo, jo, jo. Do të shofi njeri këtu, do lëm nam, ë, do na bëjnë një Po, fotografi. mos jemi Laura, në Laura Amerikë nuk e ka aty. problem për mua, ha? Unë e shijoj, ajo më lë të dal. Të lumtë. Po cigare mund të pim këtu neve. Po mund të pish çfarë të duash, sot harbohemi. Po, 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 po. Çfarë? Ma ndiz dhe mua. Ma ndiz. Policia e shtetit! Po, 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 po. Policia e shtetit, O, qa bëhet Adem, këtu? Ç'na bëre o Adem, o Adem. Qa po bëhet këtu? Po protestojmë për të drejtat e burrave, çfarë bëhet? Ashtu, a? Po. Ti, e di që nuk lejohet cigare në ambiente të mbyllura? A? Hiqe, hiqe, A e dini që nuk lejohet? hiqe. Ti, Mirë. ti, Ti ki unë se kam lënë hekurin? jo, aty. Ti, Sht, ulu, ti. Po. Hajde me mua. O, po, po. O, po, po, Hajde po. me mua! O, po, po, na Mos doli për prano, undësh. Landi. O, po, po, na doli për undësh. Po mos filmo t'ja çosh gruas të lutem, po mos filmo t'ja atje të lutem. Ulu, Po. Woo! Sa turp, sa turp! Po që ka mirë! Uuuu! Landi, Po! ça po bën? Po protestoj! Ço. Ço të protestoj Po më lër të protestoj dhe pak, ja? Ço të protestoj. Uuuu! Uuuu! Ç'be! Ço Landi se do protestoj dhe unë. Ço. Vazhdo. Kjo pra ishte performanca ime. I uroj të gjithë burrat gëzuar 8 marsin të gjithë burrat nëpër botë. Faleminderit, Po faleminderit. Policët të kishim protestuar dhe ne nga pak. Një sekundë. Landi, Landi, ku po vetëm? O e çoj protestën deri në fund do plas. Ikim të protestojmë ne. Landi është i shkakës.